Qikën e këshyri 24 orë jam lajë. Unë që ta shokje është dikon, nuk ka dikosh më ma trajnu qikën shkatje, shkatje. Ashtë valon e këto, që e për tjelë këto emisionin, ashtë Antigona, falimin dhejt pe valon e pe Antigone edhe pe Ardisës, unë e kom dërhy edhe me njëherë kom thirë valonin, që i tha ki që jam e shku me plej qikët në hotelë. Jo, fal pak, këtë një broma njerë, unë ja, si shokje, si të me mua. Qatë... Pra si në gjithë keqe? Jo të keqen, po mos ma ndërhyj qikën kërkon. Kiqe. Okay, thonë e 24 orë jam lajpë e për cilë e ditë natë. Kiqe, të një një afos një fjallë të mirë, në parim dhejret. Një afos një fjallë të mirë, asë i kom thonë më largua pe banorve, asë i kom thonë pe shoqeve i shopo. Ma shumë dhe të rinë me shoqe, asë vetën më stasho ma valjan që i rinë të i vetën edhe mos ku të mbaj që o kesh ndërhyjti, i e këto emisioni, këto i e. Kjo kur dënë mumet me dalë, i kam i 18 vjetë, jenë veprimet e saj, na presim me pas sjellit mirë, por na nuk mujme mësu që shme u sjellë. Na mujme i kalzu kur e ka kesh, po së mujme i thonë dikuj ti bon kështu, ti bon ashtu, ta kesh të pjarë. Ani, ani, une shahu në që shposi, ti fali e qizë me rveshëm, se rëmë këto bim, prajnë, apet. Jetu na pa, mumë është vetë me ndërhyjë. Pa, okay. Pa, pa. Ta, javën e kalume, ja kemi japë një detyri nesës, sepse tha, unë ka marrë këtu, edhe nana tha, ka marrë këtu, që përmes emisionit, prezencës saj në kamera televizive, të bëhet kjo sebeb me indimu familjes, me të ngjitë krahin. Unë e mo aksione humanitare nuk du me bëhet, sepse kom përvu disa herë me bëhet aksione humanitare, edhe gjithmonë ose ka ndalë njërës pak nashën, ose ka pasë mashtrime, qka do që tjetë. Kështu që pata vendosë me bo si detyrë. Si detyrë për të mirë dhe me i tregu që nëse dënë me indimu ndikuj, mas pare i vizvoglen shpenzimet, si në këtë rastigore që është pare e djegne. Edhe kom pasë qëllimin që nëse nuk e pin një avë, me shpresen që s'do t'apin ma, edhe se për këtu, këtu bëhet është bugjeti, po jashtë shtëpisë do të duhet më kujdes për atë bugjet edhe cigares. Me në kalëzu i nesa që për një ma ka pas, nuk e kishë vazhdu hiqë, po ajo e din ma mirë, aty su në mësejon. Ndashta është keqë para kamerave televizive me i numru të holat, po po bëj pikrisht, nuk është në ashtë të gjesti bukur, po po bëj pikrisht, sepse gjithmonë njerës tojnë, vishë kanë thonë se si kanë njopë. Këto janë lek, pare, euro, të cilat janë të produksionit, të televizionit. I kemi ndohë nga bugjeti jonë, do të të jonë ajë donacion ose diçka tjetër, vetëm për tanis, si një ndim për djallin që i keni edhe për rastin që i keni me sindrom Down. Ja ku e një, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 8, 9, 10. I këzosh. Uroj, uroj që këto lek më shkoj në mesaje edhe në më shfaq aty në kënd, po t'ja gjëni për shërimin e djallit kontrolën edhe për kushte më të mira. Për juve, ty valjan, falim dhe për Antigonës, falim dhe të për ty Ardis. Falim dhe të dhe ju që ishën së pjesë e primet. Unë nuk i kam veç me fërë, po 24 orë jam lajmë me qikë, me pesë krejtë, edhe do për jashtë në qështë ma para... Po folin dhe shumë kesh, nëse keni edhe te. Folin, njës nuk kanë po. Folin kesh, folin mirë, s'folin heq. Unë këtë jam të përcijo. Unë e po flasë nëse ledhin me në mirë, nëse s'mledhin. Okej, kushdo që dënë me u bo pjesë me indimu, unë nuk organizoj aksion. E kini pa edhe storin që e kanë bo një emision që e kanë bo për familjen e saj dhe kushtet e saj. Ju e dini shka boni. Unë jam i detyru në edhe prej organizatës sindrom Down Kosova, të cilë për kujdesin për ju, edhe ata ka ndërgu një letër me më tregu që shteti nuk është që nuk kujdesit për njështë, kujdeset, thëtë ne imi shoqata Down Sindrom Kosova që për mision kemi mbrojtjën e të drejtave të personave me sindrom Down dhe familjarve të tyre në Kosovë. Shoqata përveç avokimit ditor që bën për mbrojtjen dhe realizimin e të drejtave të personave me sindrom Down dhe shërbimeve që ofron brenda 5
qendrave regionale, shoqata përmes njerëzve të vullnetit të mirë, organizatave bamirëse mbështetje dhe familjet me raste sociale. Ne kemi thot një database të familjeve sociale dhe në momentin që kemi ndihma qoftë ushqimore veçbate